është mëse sigur se sot njerëzit kanë një perceptim tjetër për jetën, nëse e krahasojmë për shembull me shumë vite para 90-të. Sot njerëzit janë më vital, shoqëria është më pak paragjykuese, jetësia është rritur, kështu që pse jo mos kemi një tjetër perceptim. E pyetja që na shoqëron dhe që e dëgjojmë shpesh është jeta fillon tek të 40-tat. I fillon të 40-tat apo të 50-tat. Le ta bëjmë si pyetje, le ta shtrojmë dhe le të hapim një diskutim me Tea Dupin, kënaqësi që të kam këtu. Edhe era para që na vjen në rrezë, është kënaqësi që t'u mirpresim për studiot edhe gjithë godinë. Faleminderit, kënaqësi që jemi bashkë. Soni K. Elson, emri i artit fotograf, mirë se erdhe Soni. Mirë për ftesën. Landa Bakalli, mirë se erdhe Landa. Trajnere fitnessi, ndërkohë do të kemi mundësi dhe në fund të programit të na tregoj Landa disa ushtrime nga kushtet e shtëpisë, gjithmonë për çdo moshë që na ndjek, për të mbajtur në formë trupin ton. Pyetja e parë, se do ta bëjmë pyetje se do e diskutim, po ajo çka ne kemi shtruar që në fillim të programit është te 40 apo te 50 fillon jeta. Nga eksperjenca personale, ky është një perceptim personal pastaj, edhe për moshën dhe për mënyrën se si ne e jetojmë atë. Shiko, në për studio televizive, për gjitha temat e caktuara, përveç profesionistëve, që flasin në profesionale për ato tema, të gjithë ne, pa diskutim që kemi opinionet personale dhe përvojat personale. Unë nuk kam një përcaktim të sakt që jeta fillon 40 apo 50, por di që të gjithë ne, të gjithë njerëzit, e kanë frikë, po themi plakjen, kalimin e viteve, dhe 40 ti kupton që do të duhet më shumë të kujdesesh për trupin. Se me kalimin e viteve, po themi hyrja në brezin e viteve 40 edhe më tej, ka avantazhe dhe disavantazhe të veta. Tani deri 40, ne e dim të gjithë edhe Landa mund ta konfirmoj, trupi prodhon dhe kolagjen është, arrin të punojnë organizmi më mirë, dhe ajo që duhet të bësh është e para të merresh me sport, sepse muskuli është gjëja më e rëndësishme, po themi, për pamjen e njerëzit. Çdo gjë tjetër, masa bie, kolagjen të prodhon më. Sigurisht rrudhat kanë dalë. Kështu që është detyra e secilit të kujdeset për të ndjerë mirë mbi të gjitha, për të pasur një organizëm që funksionon mirë, shëndetshëm, edhe pa diskutim për të dukur bukur. Do të thënë, dëshira për të dukur bukur është absolutisht e të gjithëve. Nuk besoj që ka mosh kjo. Kështu që pra, i bie, duke qenë se me këto që thatë prej fillimi i kujdesit për veten në moshën 40 vjeçare, bie që këtu fillon jeta, këtu fillojmë të mendojmë për veten tonë. Jo, besoj që sot kemi stabilizuar, sot me Soni mund ta konfirmoj. Më shumë hanë duket kanë edhe të reja. Mirë është të kujdesesh në çdo kohë, sepse nuk po flasim për të mos kujdesesh gjatë gjithë jetës. Dhe pastaj një ditë bukur të kujtohesh 40 vjeç edhe të rifillosh. Pra ti me sport, aktivitet fizik mund të merresh gjatë gjithkohës. Një kujdes të mirë për mbajtjen e fytyrës fillon edhe 30-35 vjeç. Për të parandaluar rrudhat e shpejta që vinë me kalimin e kësaj moshe. Për mua aktiviteti fizik është i pari. Pastaj ka një mbajtje fytyre, trupi, masazhe, masazhe të fytyrës. Të bëjnë të ndihesh mirë, të bën të veshësh rrobat që të dukesh bukur, sa më i shëndetshme të jesh, ndihesh edhe më i fuqishme për të bërë aktivitetet e ditës, se përgjegjësit janë më të ndaja, e familjare, ke fëmijë. Kështu që krahas detyrimeve që kanë jetë, edhe kujdesi për veten është shumë i rëndësishëm. Ta pyesim pak Sonin, se kemi dëgjuar që kujdese me 40-50 vjeçarët përjetojnë një lloj adoleshence të dytë në këtë moshë. Po, shiko, kam vështirësi që për kujdese fillon që herë, domethënë për kujdesesh në një farë moshë, pastaj nuk je gjithmonë aty ku duhet, domethënë sepse kështu që po thoshim një fjalë që trupi bie pak. Domethënë sado që të përpiqesh, domethënë prap nuk je aty ku duhet. Nga herë lidhet edhe me çonit si ndjen veten ti. Domethënë nëse mosha të ka identitetin 50 dhe ti ndihesh për 40, ndoshta
për aq për 40 do lukesh. Kështu që kam përshtypjen që kanë bërë shumë gjëra, shumë faktorë, domethënë jeta që bën, domethënë sa merresh me sport, ushqimi, lloj të stresit. Metabolizmi është më i njësoj, dhe metabolizmi. Në qoftë neve kur ishim për shembull 20-25, hani speca në orën 2 të natës dhe flinim gjumë, nuk kishte asnjë problem. Provoje ti ta bësh tash domethënë. Po, edhe nëse kishe një rast. Mirë, po të hash byrek. Jo, po, edhe byrek, edhe nëse kishe një rast, një ditëlindje, një dasë ama një gjë, mjafton atë ditë mos të haje, edhe ti vishë fustanin që doje. Nuk ndodh më mbi 40. Nuk ndodh, se nuk punon më organizmi. Ashtu nga dalë, ka ndjen dhe probleme. Ti rikuperosh domethënë, kështu që kam përshtypjen që do të fillosh që herët. Është si puna pensioni, domethënë po fillohet punosh që i ri, do të fillosh punosh 40 vjeç pensioni që do kesh ai i vogël. Kështu që kam përshtypjen edhe shëndeti kështu është. Nëse të përkujdesesh që herët e ke pak më të vështirë më vonë. Domethënë mund të arrish peshën e duhur ose gjërat e tjera, po prap organizmi domethënë në gjë tjetër. Sa e vështirë ta ulësh peshën në këtë moshë? Meqense e nisëm tani moshën 40 vjeçare me kujdesin ndaj vetes, se sigurisht kemi shumë për të thënë që në këtë moshë kemi filluar të mendojmë ndryshe, percepojmë jetën ndryshe, kemi deri diku në pjekurinë e duhur, kemi familjen, karrierën, e të gjitha kemi vënë përpara dhe prandaj thuhet që ndoshta kështu fillon dhe starti i jetës dhe e marrim gjërat shtruar e shtruar. Po të ndalemi tek kujdesi meqense kështu e nisëm. Okej, nëse deri 30 vjeç neve nuk e kishim problem për shkakun për të ulur 2 kg, 3 kg. Sa vjen edhe arrin te 40-ta ngushtohet kjo. Tani nuk është më problem që shikoj po un 2 kg të rija 2 ditë pa ngrënë kisha hequr. Tani metabolizmi bie që kështu e kemi më të vështirë për të ulur peshë. Nuk është asnjë vonë, pra edhe 40 vjeçarët mund ta nisin këtë. Un mendoj që 40 vjeç fillon jeta. Pse fillon jeta? Se nëse 40 vjeç të kanë mbajtur trupi ty, tani do mbash ti trupin. Dhe do shikosh që do fillojnë ato lëshimet e muskulaturës, sepse bie ashtu si qëta, bie edhe kolagjeni, kemi humbje të tonusit muskular, nuk jemi më që muskulit jetë vetëm me një stërvitje të thjeshtë, por na duhet pak më shumë punë, dhe duke parë neve që jemi lëshuar, do fillojmë që ta bëjmë edhe stërvitjen më sistematike, do fillojmë pa tjetër që të bëjmë edhe një ushqim të ekuilibruar, edhe hidratimi. Do heqim ca ushqime që kemi ngrënë deri 40 vjeç. Nëse do hanim një Facebook me gjatë, tani ta ndërrojmë. Ta hanim një Facebook me gjatë. Po vetëm sa çrish në këtë moshë, në 40 vjeç fillojnë të këto dhimbjet, fillojnë të ndojnë problem shëndetësor. Si më deri këtu nuk kemi arritur. Por që atë që dëgjojmë të ankesat, jo, sepse me rinin ti i ke është ajo që tha Landa, do me thënë, ka punu trupi për ty, edhe i ka fshehur në një farë mënyre. Pastaj, kur je re, ti njëherë nuk e mendon fare plake, ti nuk e mendon që të bëhesh e madhe, ti e shikon dhe në përkomente, ajo plaka, kjo plaka, që si bën kjo, se i duket se vetë nuk do plaket në një herë, dhe kuptam? Dhe nuk e ke atë kujdesin sepse ti luan në organizmin të, ndështë ajo që të thash unë, mjafton, që ti të bësh sa truket vogla një jetë, një ditë mos të hash, apo të bësh një vrap dhe organizmi punon shumë mirë. Dhe ti gjithmonë thu, jam këtu. Ndërsa, 40 vjeç e mëtej, jo, do punosh ti shumë për të pas një organizëm, madje jo aq të mirë, sa e re, por që të arrish ta mirë bashkë, edhe ti të ndihesh mirë me frymarrjen, me stresin, me ditën tënde që e ke shumë të ngarkuar, se nuk e përballon dot më si dikur. E kupton që mund ta fillosh ditën 5-5 dhe thuj jam rregull. Ndërkohë që duhet i kesh edhe të programuara, lodhja është më e madhe, sepse kështu është jeta. Nëse bëjmë një krahasim me 40 vjeçarët e sotëm apo 50 vjeçarët e sotëm me të para 90-s, për mënyrën si perceptonin jetën dhe duke qenë se në atë periudhë 20-25 vjeç ishin krijoheshin familjet apo jo. Ishin ndaja me kishin ngel der. Çfarë thotë kjo me? Ishte von fare 25. 18 goca, do të gjej burri ku mbaroi, zot ishte një fëmijë apo. Po shiston që kanë ndryshuar me koncept, se tani un kur mendoja një 40 vjeçare të rreth ato është plakur. Kur më thon ndonjë 40 e mua faleminderit që jam 40 vjeç. Atë 50 vjeç lodhin në domino në për lagje, domethënë tash është e gjitha kjo varet edhe nga Po edhe nga ana fizionomike. Jo vetëm, po varet edhe nga jeta që bën. Tani përpara 90-s ti duhet kuptosh që gjërat kanë qenë rrënë me trua, ti s'ke qenë kapitalizëm. A ti ke pas një punë që ta ka siguru partia, ke vajt atje, ke ardhë,
I e marrë me punët e shtëpis, tre qereku kanë thënë gra që duhet rrish në shtëpi, gatuar fëmijët, dhe ka qenë kështu, ke marrë një 15 ditë pushim edhe ke vajtë në plazh ose ke mami, në qytetet nga vini në fshat, ne për shëmbull të gjyshja e ku diun, dhe ti bileta udhëtimi s'ke pas. Që të shkoje në palestër, zbëhe fjalë fare. Po, s'kishe nevojë se palestër atëherë, jo, s'kishe nevojë se atëherë. Kishte nevojë, sepse... Po, jo, atëherë punonin gjithë kohën. Atëherë kanë qenë unë mbajmë mund, mamin tim ka qenë me trup shumë të rregull. Shikoj, ka pas një gjë. Po, kishte bënë një vjetë. Ai kam diskutuar një ditë me mamin. Dilnim për shembull, shkonim te tezja ose diku dhe rrugës kur theshim, shikonim afishe. Ua, pas ka vdek ky. Edhe ishim. Tashmi, 66, Pa bollë me mogë 62 që do mogë? Pra ishte 62, pse duke qënë jeta e kronometruar në këtë vijë, ti asuthime, së nuk ishe një planifikim tjetër leje që ato bëje, ne nuk po flasim për një pakisë, ne po flasim për shumicën. E dije për mëndër që do marrin prindrit leje, do shkoj një afë shak, një afë në plash. Ka që ishte? Edhe plash me fisit. 20 vjeqarë tani... Dhe 50 vjeqarët në afë kojshë shumë të rëna tani. Me thonë drejton, sepse nuk kishin një motiv për çfarë. A kishin një etnate, a do shkoshin pap, a kishin në ftesa do shkoshin me shoqëri, edhe duhet të dukeshin burr, çfarë? Me gjithë ato nevojë për palestër nuk kishin se bënin shumë punë tjera. Bënin punë tjera, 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 punët nuk e zëvendësojnë palestra. Po, ja, aktiviteti fizik, flasin për fshatë, punonin tokën gjithë ditën, rrinin, i shkonin në bushnin në ujë dhe i sillnin në ujë. E sillnin në ujë. Dhe plakeshin më shpejt, sepse ishte një lodhje të mërshme, që shkonte në mirëmbajtjen e organizmit. Kujdesi për veten. Tani kemi më shumë respekt për veten, i mendjanojmë gjithë këto gjërat e tjera që na duken dytësore. Unë më shumë kujdese për veten se çka tri ulën kafe. Tani kemi më shumë respekt. Landa ajo ishte një lodhje fizike si trapacuese. Ishte po dhe plakeshin gratë shumë. Ajo si ishte mirëmbajtje. Është tjetër të kujdesesh, të mirëmbahesh, aktiviteti fizik që ti e bën të programuar për peshën tënde, ushtrimet e duhura. Pa tjetër që po dhe ka një rezultat në fund, e që është punosh arën aty 4 orës është aktivitet fizik. Po ishte i detyruar. Ajo është plakesh. 20 vjeç në para në 10-s kishe bërë një gjithë të rëna. 40 vjeçarët e sot me ke ose pa martuar, ose janë në kulmin e karrierës, ose janë me maksimumi 2 fëmijë, një. Thuaj ti, jam thuaj se sot kur njerëzit të pyesin dhe ti thua moshën, s'ka mundsi, nuk e besoj. Pse? Se është ky mentaliteti i kaluar që ti në këtë moshë je plakur. Pra ky imazh erdhi nga ajo kohë, ishin të lodhura, të lëshura, dhe tani është ndryshuar sepse jeta është ndryshe, jemi në një kohë tjetër. Do të thënë vrapohet më shumë, edhe më cilësisht, pa diskutim. Ke edhe motiv, edhe për të mbajtur, edhe për vete, ëh? Do gjithmonë të dukesh bukur. Pra, do gjithmonë të vishesh bukur. Dhe i moshuar sot të qesh 60 vjeç. Jo. Kujdesi. Tani 20 vjeç është i vogël, nuk shikohet më 20 vjeç goca për gjet burr. Nëna thon, "Ua, shumë e vogël." Do të investoj se ka ndryshuar dhe mindset-i për jetën. Ti smaron një shkollë dhe ta gjen punën dikush, ti do lodhesh për karrierën, do të rregullosh ca gjëra që të martohesh. Po ishin pra, si mindset-i jetës ka gjërat. Si të paramethik mbaroje shkollën, martohesh e pas punën e kishin sigurt planifikuar çka do bë. Çdo gjë ishte planifikimi. Ti më përpara ke pas, edhe më përpara më fjalë ushqime bio dhe shuheshin 60-70. Sot që janë gjitha gjërat industriale, ka vajtë 80-90, që nuk e di, këto gjërat bio, a duhen të mama për jo? Po ishin pak, o të soni, mereshin me të lodha, ishin pak, ishte probleme e të tjera, ishte munges, do rje 4 orë, për ishin se qumë, është polere të. Djeti se jam i kosë të loni dhe unë për që. E pra, që kur ta pije tia të qumë është një shishe, sa veta ishe në familje ta një të njërë. Ishte qumë është, e? E, ishte pra, ishte, po. Sot është të i që e more ti kishe mbaruar, e kuptat? Se në jërë, shkom për shumë ke filan, një pak u gjallë, ta një 5 veta në shpi. Po ta një ke mundësi të zjedhësht, pra jemi më selektiv jo, dhe dim, kemi shumë bëllok informacion. Nuk di që ta pisët se je, këshu, je full me gjërë, dhe më thonë, ke qatë dhe gjë, zdi nga jërë, zdiosh në më gjësë, zdi qatë veshësh, shkon lokal, zdi qatë hash, shkon supermarket, zdi qatë vesh. Se kur s'kishe, s'mendohesh e fare, me atë bluze në 4 dasë, ma e kuptonë. Pra, ne po shohim që as 40, as 50, njeriu e nisë dhe e shikon dhe e shion jetën në qatë dolloj moshe dhe e shion, sepse edhe 50 vjeç... Po çdo mosh ka bukurinë e vet. Ka nisur një universitet, ka nisur gjëra të reja në jetë, kanë rikrijuar një familje nga e para dhe përsëri. Kur ka të afruri për ta menduar këtë punë.
Si pas nevojave individuale. Ka ato etapat edhe bukurit e vetë, 20 vjeç, 30 vjeç, tani 20, sa më rahat jenë njerëzit e mendojnë qik edhe ma herët. Dhe zakonisht, mendoj unë, fillon edhe kur bie pak rehati, ke vënë sa gjëra në Terezi, edhe du fillosh mendosh dhe për këtë pjesë, po vrapove shumë, ke dhe shumë probleme familjare, ti mund t'jesh një, se flasin për gjitha shtresat, një fmi që për fatin tënd kesh të duhet, qysh herët mendosh për familjen tënd të pamundur, nuk ka më kohë fare të mendoj për bukurinë, për palestrën e për këto gjëra. Kështu që varet gjithmonë përshtyvën. Edhe nga nga personi në person. Edhe jo nga personi, mos e di që ka. Jo, ke persona që kanë filluar që 14 vjeç punën, sot janë 40 dhe ngjajnë si 20. Ke persona që kanë filluar me punën 30 e kanë qenë kaq gjendje të mirë familjare, është genetike. Po flas në rastin e njerëzve që kanë dëshirë të merren, po nuk kanë edhe mundësi. Absolutisht, në lidhje me të qenit i lumtur, a ka lidhje kjo me moshën, pra ndodhë që t'jemi më të lumtur kur gjithçka e kemi stabilizuar, kemi familjen, punën, ekonomi? Lumturia është relative, kanë përshtypjen. Apo është relative dhe kjo nuk ka lidhje me moshën? Jeta përbohet nga grimca lumturia dhe nuk ka rëndësi kur i ke. Në përgjithsi, rinë jashtë dramatike. Po të flasësh, po ashtu kemi bodhe ne, unë bajnë mund të bënim zbor, edhe thoja, ta mbaroj dhe këtë provim edhe të vdes. Kjo fjalë ishte. Ta bëj dhe këtë zborin dhe të vdes. Kur do mbaroj kjo shkolla, si do vras veten. Këtë gjën e dëgjon rëndom. Kam provimet, jam depresion. Kam kë, pse realisht të rinjt, as që e mendojnë dhe nuk e kuptojnë, nuk e din fare se çfarë rrugë në fakt i pret më përpara. Se sa po problem. Po është rëndësishme përgjigju. Jo. Nuk ka problem. Se sa vërtet probleme ka, dhe se sa sfida jeta të përballë dhe mendon për momentin që gjëja më dramatike në jetën e vet është shkolla. E kemi përjetuar të gjithë, kështu bëjnë edhe këta sot. Dhe shiko, varet se si ti i ushqen. Po flas në natë për fëmijët. Prindrit në përgjithësi kanë rol në këtë punë dhe varet çfarë do ti në jetë, çfarë të bën ti të lumtur. E kam thënë diku tjetër. Njerëzit kanë plane. Sa të bëj këtë dhe zduaj që tjetër? Të bëj 1 milion 100 e parë, të shof 1 milion lek bashk, e të vdes. Ti ke parë dhe 100 dhe s'ke vdek. Pra, që të bëm ty të lumëtur? Dhe, a jeti në gjëndja, kjo do të një mosh të pjekur, pastaj që të thuash, ej, s'kam pas një shpi, e kam një shpi. Kam një familje të mirë, kam një punë që dua, kam njerëz që dua, si janë shumë, janë pak, po i kam, jam e lumtur. Edhe njerëzit duhet kënaqen me atë që kanë, kur është gjithmonë më e mirë se ajo që kishin. Se dhe ndo njëherë, kërkesat pa fund, vitet hikin, e humbin edhe nocionin e lumturisë, dhe unë njoh njerëz që realisht kanë shumë para, janë të realizuar, kanë karrierë, kanë gjithçka, janë të palumtur. Janë të palumtur. Nuk i kemi në përpunëra, them, vëndet më të bajta. Ka gjë që i lumturon ta njerëz mi që s'qeshin kur. Ato që tuk është shpreha që i ka tërbut paraja. Por që është ajo që të thonë, është individuale, po shpesh herë kërkojnë dhe nuk ndalen për të kuptuar që ej, vitet ikin, nuk do rrosh 2000 vjet. Sipas gjykatave, meqense dolëm tek pjesa e të qenit të lumtur, dhe më thënë, mosha që divorcohet më shumë në ditët e sotme, në vëndin tonë janë 20 vjeqe lartë. Shqipëri? Po. 20, midis 20 dhe 50 janë divorcet më të mdhaja. I bie që kemi arritur, shumë gjëra kanë pushuar se egzistuari, kur mbushim 20 vjeq, shumë gjëra kanë ndryshuar, ne perceptojmë ndryshe jetën, kemi lidhur herët ose kemi patur një lidhje të gabuar, të pa mirë menduar, për shumë gjëra, sepse nëse ti para, temi para 20-30 vjeqe ndashe, ku do ike? Ku dhe ike? Në thënë, shpiti ndatë e shteti, shumë që nuk ishe mundësi edhe ka qënë dhe qikë presjoni i vetë shoqërisë. U, po që është kjo më betë, nda është janë e këtë i të lëshë fëmijët, bështë, sot nuk është më problem. Sot është njerëzit dalë me fjallë me këtë flamurin dorë, ua, mami single, që do thotë, po ti po shkatron fëmijët, në shakë ishë pëtuar vetë nga burë, po fëmijët, sepse fëmijët do e vojnë gjithmonë këtë lojë pasoja.
Domethënë janë të gjëra që edhe në një martesë apo në një çati ku nuk ka me kuptim, divorci këtu është i shëndetshëm. Ka apo një gjuhë apo qendet një e mesme se tani kam filluar të bëj shkurt, divorcohem se kam jetën time. Duhet të gjetë një e mesme se ti ke fëmijët, duhet të edukosh fëmijët që të rrisësh me shembullin e mirë fëmijët. Po edhe tani dhe nuk po ndahen dot, po më tha një psikologe sepse janë shtrëngtuar edhe çmimet e divorcit. Kështu që nuk e marrim për sipër ti apo. Vetëm gjë që mos divorcohesh, mos marto. Jo, po dhe kjo nuk është zgjidhja. Po megjithatë në këtë moshë, midis 40-s dhe 50-s, një pjesë e konsiderueshme ende nuk e kanë krijuar jetën e tyre, ose shikojnë karrierën, ose thon kemi kohë. Ka shumë ndoshta dhe ose është momenti i duhur, nuk ka gjetur personin e duhur 50. Se si duket në herë dëgjon shoqërinë tënde që hall kjo, hall kjo, hall kjo, hall, ju thonë vetë çati hy halleve kot. Jo mirë kështu. Jo, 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 mos përhap panik. Jo, ta kam dhënë që e bukur duhet të thashë që vetëm që njerëzit duhet të jenë përgjegjshëm. Divorcet 40-50 ndodhin në përgjithësi në martesat e hershme. E tham që kur je re, ke atë pasionin e momentit, mendon që ke gjetë të durin, martohe shpejt, kryon një fmi, se fmija mbledh, se familia, se kjo, dhe vitet kalojnë, sa do që ti mundohesh të bësh më të mirën e mundshme, në përgjithësi femrat rriten, edhe piqen më shumë, kanë dhe kërkesat më të qarta, se jo më kotë janë nëna, një pjesë tani që mos bëhemi kështu meshkujt gjithë, po shumica rrin vend, nuk rriten. Përkundrazi me kalimin e viteve janë po njësoj, duan të nuk e kuptojnë që kanë një familje që përgjegjshmëria është më e madhe, që familja kërkon më shumë kujdes, investimi nuk është më si fillim, ka shi njëri tjetrit, se ti vërtet martohesh edhe dashurohesh edhe krijon një familje. Po martesa nuk është një gjë që ti e bërë edhe e ke aty, është një investim i vazhdueshëm për ripërtërinë e jetës. Për ripërtërinë për gjithë. Asnjëri se ka aty, as burri gruan, as gruan. A gjendet dashuria 50 vjeç? Nuk ka mosh dashuria, nuk ka mosh. Nuk ka mosh. Mund ta rigjesh dhe mund të jesh i lumtur dhe mund ta investosh. Madje në atë mosh, di mirë se çka kërkon. Ca gjëra i ke edhe mend të rezi, sepse i ke vënë përpara. Je gati, shiko, 50 vjeç, ti nuk rrin më dhe në marrëdhënie toksike. Pra nëse ti dikur nuk e ke kuptuar, ke ndonjur me shoqe, ke vrapu mas shoqeve, ke dal, ke qenë gati aty për ato, të zhdukur se sa mirë që ka nevoj për ty, i dëgjon, 50 vjeç nuk e ke më nervin. Edhe e kupton me njëherë se kush janë dhe marrëdhënie toksike, njerëzit që vetëm të thithin energjin, vampirët e energjisë, edhe e disi i lapo, pa u mendu fare, nuk e ke problem hiç. E ke edhe 20 vjet aty që e njeh dhe thu, po ku pas kam qenë unë që kam ndonjë me këtë? Se ke fituar një lloj lirie brenda vetes. Se do rehatin tënde, kur ti investon për veten tënde në të gjitha drejtimet, e kupton? Nuk edhe ky është një investim që ti të largosh njerëzit që vetëm marrin nga ty. Larg. Dhe nuk e ka problem mendjen nga ato ndarjet, nga ato kështu, merrni më shumë aktivitet fizik, kushtojeni. Dhe përfitoni e shihni më me ngjyra. Dhe shikoni me ngjyra dhe ndihuni më pozitiv, dhe të shlirohet endorfina gjatë aktivitetit fizik, që kështu të bën të harrosh të gjitha ato ndarjet, madje të ndihmon për një debat që ke ose një problem që ke, kalon më kollaj. Hajde bëj një seancë shumë të mirë pra dhe ti harë. Pra kjo nuk ka bëj vetëm me moshën, se 40 vjeç e percepton ndryshe dhe nuk mendojnë që si ti e them jo dhe si ti them. Mendoni më shumë pozitiv, mendoni më shumë që të ketë një feedback të mirë në familje, se nuk jo gjithmonë do jenë ato lule dhe ato cilimit, por një marrëdhënie shumë e mirë, sa më shumë aktivitet fizik që ti harrojmë të gjitha këto. Që tham, kujdesemi më shumë për trupin. Pjesë jetës, sa më shumë të fliten, më shumë japim mesazh. Domethënë punë, lirim i jashtëzakonshëm, duke ardhur dhe lodhjesh. Duke ardhur vitet, kam kuptuar që më shumë të mendojmë pozitiv dhe të rrethemi me njerëz që na japin energji pozitive. Dhe me të merremi me ato gjëra që na japin pozitivitet. Do të thonë aty ku ndihem mirë, unë aty do rri. Qartë. Ne do të shkupojmë vetëm për pak sekonda publicitet, do të rikthehemi, kam mite dhe fakte për këtë periudhë, 40 dhe 50, se i kemi bashkuar të dyja moshat. Sot pas publicitetit i diskutojmë. Intimiteti me dikë në moshën 40 vjeçare duket i këndshëm vetëm nëse atë person e dashuron me gjithë zemrën tënde. Po apo jo, e vërtet apo falës? Po. Pea?
Këtë dëgjova edhe një herë. Intimiteti me dikë duket i këndshëm vetëm nëse atë person e dashuron me gjithë zemër. Në këtë mosh. Në çdo mosh. Në çdo mosh. Unë jam single, kështu që nuk e di çfarë hallesh janë këto. Sepse nuk e përjetuar intimitet dhe dashuri. Pse ke zgjedhur ti të jesh single edhe pse jete 50-ta? Po, pse di më, kam vështirësi që nga herë që zgjedhën, nga herë që asa edhe i preset dhe çiket dhe çiket dhe çik. I me atë variantin që tham, që pritë dhe shërët, nuk do përgjësit dhe pritë do tjere në një pak. Ti përgjësi kemi, po nuk jam përgjësi familjarë, jam përgjësi të tjere. Për vetën e vetë, egoist. Egoist. Por, midis sonit që e zgjedh, të mos krijoj familje, sepse nuk do të ketë atë lloj detyrimi, unë zgjedh sonit. Se një që bën se i thotë, mami, i erdi rastësia, koha, e ku di unë, dhe në fund shkatron një familje, lë dhe fëmit me 150 probleme. E vërtet, nuk të pëlqen të debatosh me të tjerët, pasi të duket e kotë betë fjalë në moshën 20 vjeçare, të vërtet apo jo, në perceptimin pjekurin. Sepse të duket energji e shpenzuar në mënyrë të pavlerë dhe nuk është diçka që të pëlqen ta bësh. E vërtet, debatet, është e sa. Jemi më të pjekur, më sa më larë. Debatet pa. Ndryshe, mos flasin. Njerëzit me të cilët flet tashmë në telefon janë familjarët e tu ose kolegët e punës në 99% të rasteve ndodh pikërisht kështu. Të rinjt, kur kemi qenë 20, kemi folur... E merë më folur. E thash më përpara që 20-50 vjeç, edhe unë nusë përqenë t'i vej bashkë se është një diferencë e madhe në mes, nuk janë njësoj tipologi, po gjithësësi të pjekur njësoj, nuk ke nerva për njerëz që vetëm të marrin energji. Pra të marrin telefon, edhe mund të mbajë 2 orë vetëm sa kanë hallin e vet. Desha më thënë, zot telefonat shkoi 1 orë që në fund fare. Kanë vetëm hallin e vet. Je turullosur dhe as si gjë s'e kuptoj. Gjë fare. E ke kuptuar që je varur, je duke qenë një hall, ama thjesht edhe... kanë shpenzuar energji dhe të kanë shkarkuar. Kupton se me njerëzit, mbase mund të jetë njerëz, këtë e diskutuam, se me njerëzit duhet patur kujdes, pasi nëse nuk duam t'i humbasim, duhet t'i mendojmë mirë fjalët që ju themi. Gjithmonë. Kjo përforcohet gjithmonë edhe më shumë pas të 20-tave. Njerëzit përgjithsi nuk kujdesen fare dhe vërres të fundmi, meqense vakt është hera parë që po e them, janë bërë kaq të paftyrë sa mund duket se marrin negligencë për këtë punë. Dhe sot ti përdit zhgënjehesh nga dikush që nuk e pret dhe bën pyetjen për çfarë? Edhe kur gënjen, edhe kur mashtron, ka një qëllim dhe një arsye se në fund ti përfiton. Si, sot e bëjnë kot. Si telenovela turke që... E bëjnë kot. Do me thënë, asë që e mendojnë atë që thonë, silen keq, edhe pse ti mund t'i kesh dënë shumë, dhe janë të paftyrë, vinë dhe të flasin, sikur s'ka ndodhur asnjë gjë, dhe e bëjnë kështu, bëjnë atë rolin e vdollajit që do të thënë se ti të ngela atri, se ç'a bëra azër ama, se ti e di që unë të dua, e kupton? Papërgjegjshmëria. Fasada. Jo, është papërgjegjshmëria. Dhe janë të prirur të marrin atë që duan vet pa pikën e turpit, pa vramenin atë ka lëndu apo jo. Karma ekziston. Ajo, ato që u bën të tjerëve do të kthehen mbrapsht një ditë. Dhe më shpejt se sa mendon. Nuk ka gjë që të bën të ndihesh më mirë se të shohësh dikë të jetë i lumtur prej ndihmës tënde. Kjo është shumë e vërtetë. Nuk duhet i ndihmosh të tjerët për të marrë mirënjohje prej tyre, por sepse kështu ti ndihesh më mirë në këtë moshë. Edhe kjo është shumë e vërtetë. Do që nuk e mendon. Faktikisht është një shprehje që thotë nëse ti nuk unë dua mirënjohje. Nuk të kthejnë mirënjohjen, mos bëj mirë. Unë bëj mirë. Mirënjohja është vërtet, është vlerë, do jemi mirënjohur ndaj dikujt që na ndihmon. Po, edhe nëse neve jemi, neve e bëjmë. Edhe nuk është ti je mirë se ti e bërë atënde. E kupton? Unë nuk pres në një feedback të madh. Unë e bëj. Unë e mirë nëse unë e bëj atë që di të bëj. Por nuk e fal, mos më njohë, nuk e fal. Dhe herën tjetër unë s'të bëj keq. Jo, a ndihesh mirë ti? Pyetja ishte a ndihesh mirë? Po po ndihesh, pa po ndihesh kur je bie bie dhe pra ndihesh mirë vet. Po se çfarë bën tjetri pastaj? Duhet të ndihesh më mirë kur nuk është mirënjohës. Po sigurisht që neve duhet feedback të jetë pozitiv, po dhe kur nuk është, nëse ti e bën mirë pjesën tënde, aq më tepër kur nuk është dhe tregon anën e kundërt të mirënjohjes dikush që të bën të ndihesh mirë. Dhe duam të na tregoj mirënjohjen. Duhet ta ndihmosh atë që dikur të ka zgjatur dorën në vështirësi dhe të largohesh nga ai që është larguar prej teje, atëherë kur ti e kishe më të nevojshme të kishe dikë pranë teje. Fatikisht mendoj që ti japësh i dorë atyre që s'ta kanë dhënë është më dhimbshme për ata. Sepse do thonë, ja, si e sotit zozit, do thonë që dijem se ndimova, nëse sotit ndimova dhe dijen akoma më shumë në borgjë me ty. Këtu vlena e shprejë, kur ke jetje, jepi mjaltë. Pa.
Ke kuptuar se ti je 40 vjeç e lart, të thotë se je i ri dhe e re dhe ke plot gjëra për të bërë në jetën tënde, për të përmbyllur. Se do të thënë para kish është pranë, nuk ke kohë merresh me të tjerë, do të ke plot gjëra për të bërë vetë. Kjo është gjërat e moshës. Jemi me atë shprehje. Jeni dakord ku themi që tani unë jetova jetën time, pra kur fillon në 40 vjeç, tani jetoj për fëmijët, punoj për to. Jo, më sa është. Ja, fillon jeta prindit tan kështu kanë. Unë jam me prindit tan. Deri ditën që do kem. Është frym, njeriu duhet të jetojë. Fëmit kanë jetën e tyre, ti ke jetën tënde. Absolutisht. Do të shohim fat që fëmia nuk është asnjëherë jote, sepse në një farë momenti do krijojë një jetë tjetër dhe do largohet nga ty. Domethënë po e shohim sot që kemi nëna gjyshe që janë thjesht braktisur në Shqipëri dhe ngrej syt nga shteti. Që kanë po ku keni fëmijët? Domethënë ku keni fëmijët? Edhe se thënë në kokë. Që... Kam jetën time, thonë. Ja, i këtë gjyshi thotë. Kam jetën time tani ti e bëre tënde, thotë. Ti je 40 vjeç, thotë. Ti e bëre tënde. Tani do jetoj unë. Janë paralel. Domethënë ti nuk jeton dot sikur je vetë, sepse ke fëmijët, por jo që të lesh veten mbas dore se tash ti i përkushtohesh dhe ti jeton, dëgjoj me kesha të mia që thot unë marr frym vetëm se ekziston fëmia im. Fëmia im. Po, është perceptim ose konstatim i gabuar, sepse nëse një nën është e lumtur mirë, është shumë e lumtur me veten e saj, është ndjesh ata që më thonë, ata kanë lumtur tek fëmia. Kam vështirësi që çdo 10 vjet fillon te vetja. Fillon një moshë tjetër dhe duhet ta shijosh në bazë të saj. Edhe ke vënë për shkakun që në Shqipëri është dyndur me turist, çfarë moshe janë? Gjithmoshë. 60 e sipër. Po, moshë 3. Kupton, ata tash po përjetojnë sepse kanë punuar gjithë jetën. Kanë punuar gjithë jetën, kanë para. Okej, unë do shtis. Do. Kanë para, po pensionistët e huaj kanë para, se pensionistët tan kanë lekë të blenë ilaçe, jo më të shijojnë jetën. Po, si mendon ti, po të kenë lekë tani do bredi? Sepse kanë pse ti do të bësh me kalitetin. Sa ti bëj këto ti aja, djali do shijoj. Po ti aja, besës, po nuk është mentaliteti, është mentaliteti i tillë. Është vështirë që ne kemi edhe çik probleme këto pjesën e pagesës që nuk kemi asnjëherë të kënaqur. Duhet të ndajmë pak dhe shoqërinë. Shoqëria që ka lekë dhe shoqëria që nuk ka lekë, që do të thotë, nëse ti ke një rrog 5000 lekë, nuk mund të shkosh në dërmi dhe njal, është zonë elitare, nuk mund të shkosh në Green Coast, nuk mund të shkosh në ca zona, vila, ku dëgjon. Do të shkosh në Shëngjin, do të shkosh në Durrës. Ka një kostë pak më të ulët. Po do bësh pushime, domethënë, prijet e mi kanë qenë gjithmonë pushime. Ku në Durrës? Durrës. Nuk kanë qenë në Sarandë. Sepse shkon më lart. Dhe kjo nuk i bën që tash i tankojnë gjallë, ne s'kemi pension, s'kemi pensione, sepse ata e din fare mirë sa lekë e kanë buxhetin dhe ku do shkojnë. Mirë, ne jemi në 10 minutëshin e fundit, kështu që këto 10 minutë do ta ndaj mes disa ushtrimeve, ti je me fund se unë nuk e dija që ushtrohesh edhe ishën palestë aty me Landon, do të shikoja, për t'i dhënë një shembull edhe 50 vjeçareve që po, mund të dukeni si Tea dhe mos e tregoni kur moshën me aktivitet fizik, me botë të pasur. Jo, jo vetëm me aktivitet fizik, se unë jam gjatë ushqimi, prandaj unë kam genetike, unë kam mamën yll, më që s'ka bë kur palestër, është kokra yllit. Ne kemi genetikë. Të ftojmë një ditë me mamin. Le, pasi duhet palestra, le. Të ftojmë. E, ke palestra. Po ja, mami nuk ka muskuj. E kuptan, por... Nuk ka rrudha. Nuk tregon për moshën që ka. Janë shumë elemente. Janë shumë është genetikë. Sa do të lodhemi i themi vetëm ushqimi, vetëm palestra, vetëm kjo. Janë të gjitha të kjesë në mirë. Janë të gjitha njës kanë panë që vrapojnë mëgjes me patë të buzën, të shëndoshen, prapë. Po, të ku do përqendrohesh te kushtimet? Okej, sot do të flasim, meqë edhe tema ishte për moshat 40 e lartë. Sot flasim për disa ushtrime që neve duhet t'i mbajmë, ushtrime me peshën e trupit dhe ushtrime me elastik, që janë shumë të thjeshta për të kryer, edhe në kushte shpijek, edhe ullur në karike, edhe do t'a gjepë në këtë jemë. Unë kam marrë vetëm sot, në studio, kam marrë dy elastishe, një elastik i hapur, edhe një elastik tjetër i mbyllur, dhe sot do të bëjmë disa ushtrime për pjesët që varen, pikërisht për pjesën e pasme të kraut, që është tricepsi, dhe për pjesën e brëndshme të kofshës, edhe rreth këmbës për ushtrime për celulitin që të na ndihmojnë. Si fillim ta nisim me pjesën sipër. Gjithmonë pas një nxemje të mirë, kur trupi duhet të jetë djersitur, do të marrim një elastik, nëse nuk keni elastik, mund të përdorni gjetat në shtëpi që i keni ngrisur. Që të padyshim që i keni. Shumë praktike. Edhe e hapim sa gjirsia e supeve, krahat, i mbajmë të shtrirë. Mbushemi thellë me frym dhe do i shtrim lehtë para krahat dhe qëndrojmë. 1 2 3 4 edhe i mbyllim duke qëndruar përsëri. Hapim 1 2 3 4 edhe i mbyllim. Ky ushtrim do të bëhet 4 herë nga 12 dhe duke bërë pushimi diseteve 10-15 sekonda. Ky ishte për pjesën e shpinës dhe për pjesën e tricepsit. Një ushtrim tjetër për pjesën e krave është e vendosim elastikun tek supi dhe për pjesën e
e kraut e kapim e mbështesim, qëm njërën këm para për tryar një stabilitet, edhe e shtrim tricepsin brapa, që ndrojmë pak sekonda, edhe e mbledhim për sëri. As njëherë mos i boni ushtrimet se doni t'im baroni, pra i kryim ushtrimet shpejt. Jo, i pikohen e vetë. E shtrim kraun, që ndrojmë një 2-3-4, mbushem i thel me frym, edhe e lëshem nga dalë. Për sëri, e shtrim kraun, edhe e lëshëm nga dalë. Ky është e ushtrim për pjesën e pasme të kraut, që dhe ky është e mira që të bëhet vazhdushëm 4 herë nga 12 sete, duke qënë se tricepsi është muskul i vogël. Një ushtrim tjetër për pjesën e pasme të shpinës, duke qënë se dhe një pjesë e mirë e njerëzve punojnë në përzyra, dhe për të ndihmuar për posturën, e vendosim elastikun, unë do të kthem pak në profil që ta shikojmë, edhe të rheqim 3 pulse të vogla pas. 1, 2, 3, edhe e qëmë letësisht për para. Kur e qëmë për para, e tërheqim edhe për para, edhe e qëndrojmë, edhe i këthemi për sëri. 1, 2, 3, i shtrim kratë për para, edhe tërheqim. I njëti ushtrim do të bëhet 4 herë nga 12 për pozicionin që të reguam. Kjo është disa ushtrime të thjeshta për kratë, por që kemi pa fund ushtrime. Do të tregoj pak ushtrime për pjesën e kopshe. Me këtë lastik të mbyllur, do të vendosim mbi gjunjë. Ok, unë do t'i vi rrith muskujve të kofshës, që janë muskujt e brëndshëm, muskujt e për parmë, anash, nuk po flas me terma, edhe për pjesën e pasme të kofshës. Qëndrojmë, krijojmë një stabilitet në këtë studio, unë kam karriken, edhe e përthyë lehtësisht njërën nga këmbët e mia, mbushëm thellë me frymë, edhe hapim për pjesën anësore dhe qëndrojmë. 1, 2, 3, 4, e ulim nga dalë. 1, 2, 3, 4, e ulim. Ky ushtrim do të bëhet 4 herë 15, kur mbaron 15 çaj parë, qëndrojmë dhe bëjmë pulse të vogla deri në 10 dhe qëndrojmë 10 kohë ushtrim statik. Ky ushtrim ishte për pjesën e anësore të kofshës. Nëse do të punojmë një nga muskujt që lëshohen, janë pjesa e brendshme e kofshëve, sepse nuk futet në punë gjatë gjithë kohës që ne jemi. Kush janë ushtrimet? Ushtrimet e kthejmë themrën për të parë nga jashtë, edhe pulsojmë me themrën dhe me majën e tërhequr, kemi këtë lloj pulsimi. Dhe bëjmë 20 pulsime. Nga këto 20 pulsime, qëndrojmë edhe 10 sekonda qëndrim. E lëshojmë këmbën dhe pashtu e njëta lëvizje do bëhet edhe me këmbën tjetër. Kjo do bëhet 4 herë nga 20 dhe me 10 qëndrim. Tjetër është pjesa e pasme ose lëshimi i vitheve. Si mund të bëhet thjeshtë? E vendosim përsëri të elastikun, e përkulim lehtësisht këmbën, majën e tërheqim fort nga vetja, shtrëngojmë pjesën e vitheve, postura drejt, një nga gabimet që nuk duhet bëjmë është mesi. Kur ekzekutojmë ushtrimin nuk mund të lëvizet mesi, por qëndrojmë statik edhe lëvizni vetëm pjesën e vitheve dhe ushtrimi fillon që në mendje duke kontraktuar muskulin që e duke punuar. Në këtë rast është pjesa e vitheve. Qëndrojmë me majën e tërhequr dhe pulsojmë lehtë, kaq ngadalë. Dhe këto ushtrim, me që vitja është pak muskul me i math, dhe ushtrimet me elastik ma më pëlqejnë shumë, qëndrojmë 20 pulsime, 20 ko qëndrim, të njëtën ushtrim do të bëjmë me këmën tjetër, 20 pulsime edhe 20 ko qëndrim. Një tjetër ushtrim për kuadricepsin, super, që është pjesa e përparme, është squat, por squatin e kemi me nivellet të ndryshme, me pak të ullur dhe squat të thellë. Në këtë rast, për posturën, për personat që nuk kanë një profesionist që t'i qëndrojnë mbi kokë, më të mbajnë suport duart për para. Edhe bëjmë nivelin e parë. Niveli parë është përthyem lehtësisht. Qëndrojmë këtu 15 sekonda. 1, 2, 3, 4 dhe qojmi jo plotësisht. Për pak, ulemi për sëri 1, 2, 3, 4 edhe qojmi. Niveli i dytë, kalem poshtë dhe bëjmë 4 pulsime anash. 1, 2, 3, 4, qëmi letë, shtrëngojmë vithet, pa i shtyba që njëmë për para. Edhe njëherë, 1, 2, 3, 4, edhe shtymi. Kemi dhe një nivel që është pak më i vështirë, kalëm bi maja, përthyrja pak më e thellë, trupi drejt, ose mund të heqim fare duart dhe fillojmë. 1, 2, 3, 4, qëmi, bi maja. Me këtë rast, kapim dhe hamstringu që është pjesa e pas me kofshve dhe vitheve. Për sëri, 1, 2, 3, 4, edhe qëmi. Neve i bëm disa ushtrime që erdhëm rreth kofshës. Një tjetër ushtrim që është për pjesën e pasme të kofshës është ky. Po ta shikojmë në moshën 40 vjeçare, jo se kemi celulit, por muskulatura e humb tonusin nga mungesa e kolagjenit. Jo se kemi, jo se kemi, kemi. Ka, jo se... Dhe e tërheqim lehtë edhe e lëshojmë.
Në pamjet parë ky ushtrim do duket shumë i thjeshtë. Por nëse ta provoni do shikoni që do keni një zgjatje shumë të madhe te pjesa e pasme e kofshës edhe një djegje. Pra, e tërheqim, e shtrim. E mbledhim lehtësisht, e shtrim. Ky ushtrim është për pjesën e pasme të kofshës. Edhe pafundësi ushtrime të tjera. Të falenderojmë, ne të kemi ndjekur me aq vëmendje, sidomos dhe Albana nga kuzhina. Dhe kemi një kërkesë që këto llasti na i lër këtu te studio se kemi një video ta lënë një llastik po me kusht që ta përdorni. Të na kalon një ngjyrë portokalli jetë në të njëjtin sezon. Shumë. Ushtrimet me peshë trupi, ushtrimet me llastik dhe hidratimi i mirë nuk ndihmojnë në krijimin e variçeve ose nuk kërkojnë ndonjë perfeksion në ekzekutim. Mund të kryen nga kushdo. Dhe në çdo orë, në çdo moment të ditës? Ka në momentin që ti ndjehesh më mirë. Për t'i bërë, pra nuk ka mëgjes drek dark para gjumit, s'ka problem. Jo, është individual. Pa ushimit apo pas ushimit? Atëherë, është e mira se aktiviteti fizik nuk të zë gjumit. Trupi nuk i bën dot dy gjëra njëkohësisht. Ose do djegi, ose do tresi. Dhe thonë, sa ha dhe duhet bëj aktivitet? Jo. Duhet minimalisht një orë gjysmë pasi ti ke konsumuar ushqim. Okay. Ose nëse ti për shembull je në mëngjes, do ta bësh stërvitjen në mëngjes, konsumo mëngjesin, mëngjesi gjithmonë nuk është shumë i rëndë dhe pas një ore që ke konsumuar mëngjes mund të kryesh aktivitet. E rëndësishme është të bëhen saktë. Pra ti mund të bësh edhe me peshë trupi, po duhet të jenë të sakta. Dhe, këtë nuk ka kuptuar asgjë, domethënë ushqimet janë më mirë që ti bësh tip në mëngjes, ti bësh para. Drejtësit janë bare si ndjesh trupin, drek për shembull janë shumë mirë në drek. Një propra stërvitje është individuale. Mëngjes ti je shumë energjik, ti kërkon që të arrish një rezultat caktuar. Në drek, ka personat që dhe gjenë kohë në drek, janë pak të përgjumur, se janë... Drek edhe pas ditës, si shto të ja, shumita janë të përgjumur, se kanë ngrënda të drekën, nuk e di farë, në fundit unë vetë, kur kam lejtë tu, 3-4 pikun e stërvitjes time, e kam nga ora 5 mbas dite deri në orën 7. Më thonë, kjo është orari që ka për vite të tëra që më shoqëron. Pas shtatës, në fakt është vonë, ti merë shumë energji dhe... Por, më varë dhe nga koha, se mund të jeshë në punë dhe në shtatë dhe nuk e lëdot. Desha të theksoj diçka tjetër, që aktiviteti fizik duhet jetë i rregullt dhe përpiqemi të hidratohemi. Në mënyrë se shkarkojmë dhe nxjerrim shumë humbin elektrolitët, humb elasticiteti lëkurës dhe ekzekutimi jo vetëm i sakt, po edhe në mendje. Që ti nuk e ke mendjen tek puna, kur jem palestre, po e kem mendjet e ushtrimit që duke bërë. E vërtet. Aty fillon ushtrimi. Tani, meqense ne po ishim duke folur për ushtrimet, po ca japrak që kemi gatuar sot, për kokë të japrakëve, ta vdheu. Ne ushtrimin me llastiqe, vetë ushtrimin e japrakëve. Nuk do i lëm pa provuar. Dashuritë e jetës time janë japraku dhe byreku me spinaq. Njërin e kemi goditur. Kështu që na pret Albana në kuzhinë të shkojmë ti provojmë. Themi dhe drejt fundit, e jani me mua. Bëre ca ushtrim me landa, por nuk të bëjnë keqja prakët, se janë të letë, dietik, mund të hash dhe supë, mund të konsumosh omletën me... Ua, ma që ka bërë, ua... Fati kështë dhe gjoba, a gjoba që amë dhejo. Unë ka një më që të haja prakë, pas një herë që kam bërë. Falem dhe mështë. Po kjo që amë. Ajo është omlet me djatë dhe me orizë. Unë do provoj që nga jo. Tava e dhe unë. Unë ja prakë. Ndërsa unë janë të kja prakë. Në shumë probleme, linja s'kam, kështu që. Po ju lëm të lirë të zgjidhni ku i keni shije dhe preferencat tuaja, kështu që shijojni, në fund fare... Ja, jo që i ka gatu, e në dhe me i ka. Me nga i kafe turke ama. Dhe ju falenderoj shumë që erdhët, ju bëftë mirë. Si është bërë tava? Perfekt, mu ta marrë shpinë? Me gjithë tavë. Faleminderit, kalom shi një ditë të bukur, po ashtu edhe shikuesit tani, i përshëndesim nga kuzhina dhe nga Rezi Dielli. Ju falenderoj dhe do t'ju lë takimin nesër, në po të njëjtën orë. Patjetër po, mirash.